Po mbushjen 20 vjet pas në shkrimit të marveshjes Kurnis, ndërsa rruga drejt bashkimit evropian po shkon në hapat të ngadalt, për këtë sot u mblodhën politikanë përfaqësues nga sektori civil. Njëri prej tyre ishte zëvendës kryeministri i parë Artan Grupi. Grupi në fjalimin e tij u drejtua vetëm në gjuhën maqedonase. Koga se prisek jam nise shto pominafme, Štrajkovi so glad za pravoto na pedagoški da se predava na albanski jazik, zamislete, prosledeno so fašistički paroli. Pa sve do konfliktot, otporo za Tetovskijat univerzitet, jazikot, simbolite, decentralizacijata, ravnopravnata zastapenost. Por në pyetjen ton se qfar është implementuar deri më tani nga marveshja e Ohrit, u përgjigj në Shqip. Zbatohet çdo ditë në jetën e përditshme. Do thot përfasimi drejt dhe adekuat nuk mund të përfundon as njerë, themi kemi arritu 25% dhe tash më ngrejmë dorë, sepse njerëzit penzionohen, njerëzit largohen nga puna, njerëzit largohen nga vendi, dhe është proces i zhvillimit të përditshëm. Ajo që ra në sy është vetura e grupit e parkuar në trotuar. Por pas gjysmë ore, veturën e largoi shoferi i tij. Ka sektori civil të theksuan se marveshja e Ohrit nuk është një marveshje për pajtimin e Maqedonasve dhe Shqiptarëve, por është një marveshje për multikulturalizmin e gjithë shoqërisë në vend. Koga se pravi dogovor, osobeno za da se spojat dve sprotivstaveni strani, kakvi što beja pred Ohridskiot dogovor, sekoj губи помалку, но сите заедно добиваат многу. Тоа се разбира дека политичарите се виновни за се. Јас како припадник на една помалу бројна заедница, доаѓам од бошњачката заедница. Јас денеска бошњачката заедница е спомната благодарение на рамковниот договор во преамбулата. Зоз кременисти пар груби тексој се гјит пјеса нормативе е пара пар на марвеќе на Охрид ташмо ешт миратуар на кувенди на Република са Македонија са Верјот дhe по имплементоќ до дит.